Megi Pojani përfshihet në një incident. Çfarë ka ndodhur? Showgirl Megi Pojani ka qenë së fundmi në qendër të vëmendjes për lidhjen e saj me futbollistin Endri Çekiçin, por jo vetëm kaq. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. A ju e ka qenë protagoniste në klipin e Don Johnit, Katile, ku duket se diçka ka ndodhur. Së fundmi në TikTok po qarkullon një video e prapaskenave të xhirimit të klipit, ku shihet se duke ecur me fustan nusërie, Megi rrëzohet. Ndoshta shkak ka qenë fustani i ngushtë, por ka shkaktuar mjaft të qeshura. Don se Megi është mirë e ka qenë diçka e vogël, ka thënë ajo.